Dafina Zeqiri dhe Beatrix Ramosa i bëjnë zing, cila duket më bukur. Ndodh shpeshherë që vajzat e showbizit të bëjnë zing me njëra tjetrën, kjo për faktin që vishen nga të njëjtët stilist. Këtë herë ka radhën Dafina dhe Beatrix. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Trixa ka veshur në Big Brother një jaket të zezë me temina, të cilën sapo ja pam të veshur. Kujt i ri më bukur? Kush kopjoi kë? Këtë ndaj thonë ju. Gjithsesi le të themi që Trixa e ka veshur e para.